Deklarata e Ministrit të Shëndetësisë së Gjermanisë, Jens Spahn, si arrith pesit mijë vende vakante për infermier në Gjermani për Europën Juglindore që përfshin Shqipërinë dhe Kosovën, është një mundësi për punojësit e shëndetësisë, por edhe vijimi i hemoragjisë për vakancat që krijohen në sistemin tonë shëndetësor. Urdhri mjeku të raportoi më herët se në një vit mbi 150 mijë kërkojnë vërtetime etike për largimin e tyre me destinacion kryesisht Gjermaninë. Rektorin e Universitetit të Mjekësisë, profesor Arben Gjatën, ka arsye si paga dhe kushtet e punës apo mundësitë e karrierës që i detyron bluzat e bardha të shohin tregjet e punës europiane. Dhe ka studime të shumta të cilat kanë nxjerrë në pa pikërisht këtë lëvizjen e trurit drejt vendeve që kanë më shumë para. Follow the money është brain follow the money ishte titulli i studimit. Ku tregon që ka lëvizje të shumta, ashtu siç ka nga Gjermania. Gjithë Gjermania prodhon mjek dhe lëvizin në vendet të tjera të cilët pagesa është më e lartë. Sidomos nga vendet e Evropës lindore, ka pasur lëvizje të shumta, sidomos personelit mjekësor drejt vendeve të Evropës perëndimore. Vlerësimi i mirë nga autoritetet gjermane për sa i takon rekrutimit është se në Shqipëri dhe në Kosovë punojësit e shëndetësisë paraqesin një potencial të madh. Për këtë rektori Gjata thotë se ka patur vazhdimisht përshtypje pozitive edhe nga ambasadore e Gjermanisë në Shqipëri, Susan Schulz. Bile në një takim që kam pasur me ambasadorin Gjermane para disa muajsh, ajo tha që personeli shëndetësor shqiptar përgjithsisht në provimet e pranimit ose në provimet e licencës që kanë ata dalin në rezultate mesëtare të komunitetit evropian. Janë njerëz që janë shumë të dedikuar në punë, në për institucionet e shëndetit ku ata punojnë, dhe gjithashtu janë shumë të mirë pritur nga komuniteti për shkak të gatishmërisë që kanë për të shërbyer komunitetit edhe jashtë orarit punës. E ndërsa Gjermania po përgatit një plan të plotë të rekrutimit të profesionistëve dhe uljen e burokracive për dokumentet e qëndrimit, ekspertët analizojnë një sër arsyesh të këtij eksodi. Ata thonë se shkaqet lidhen kryesisht me pagën, ngarkesën e lartë të punës, marrëdhëniet pacient-mjek që janë ende delikate në Shqipëri, dhe pa mundësin për të bërë karjerë.